Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion lajmesh, kundër të tjera do të ndiqni. Në qytetin e Laçit janë 60 ndërtime që u dëmtuan rënd nga tërmeti, shumë pallate përfshi dhe spitalin e qytetit. Sot i KMT-n nisi shembjen e 7 pallateve të para, të cilat u kthyen të pabanueshme. Në vend të tyre do ndërtohet një lagje tërësisht e re. Janë zbardhur dosjet e nxehta që do t'i kalojnë spak e më pas gjykatës së posaçme. Në listën e dosjeve janë shumë emra në hetim për trafik droge apo dhe vrasje me paramendim, ndërkohë që drejt kësaj njësie do të shkojnë dhe dosjet e politikës. Majoranca ka hedhur një tjetër hap për ta çuar drejt parlamentit për votim projekt ligjin që tenton t'i jap fund xhunglës dhe anonimatit të më shumë se 800 portaleve që operojnë në Shqipëri. Kreu i PD-s Lulzim Basha tha se ky ligj do të shfuqizohet. Në qytetin e Laçit janë 60 ndërtime që u dëmtuan rënd nga tërmeti, shumë pallate, përfshi dhe spitalin e qytetit. Sot i KMT nisi shembjen e 7 pallateve të para, të cilat u kthyen të pabanueshme. Në vend të tyre do ndërtohet një lagje tërësisht e re. Në Laç ishte Donald Orgoni. Ky është i pari nga 7 pallatet e rrezikshëm që po shemben në qytetin e Laçit. Aksioni po zhvillohet nga i KMT, ndërkohë që në listë janë edhe objektet e tjera për të shembur. Fran Doda ka kaluar pjesën më të madhe të jetës këtu. Ai po strehohet në hotelet e Lezhës, ndërkohë i shoqëruar nga djali Nipi dhe Mbesa, Frani është rikthyer në Laç për t'i dhënë lavdëmirën i shtëpisë së tij. Ju keni qenë banor i këtij pallati që po shemben? Po, ka 34 vjet banor. I parin të pallat. Gjithë mundi jetës, 50 vjet shofer këtu. Këtu i kam me gjithë fëmijët e me gjithë rrobë, vetë 10 i kam qenë këtu. Falë Zotit që i shpëtu me njerëzit, kjo është kryesorja. Çfarë do bëhet për sërimin? Po, llafet mira, inshallah, do t'i majnë, kjo është. Banorët kanë nxjerrë çfarë të munden ditën e 26 nëntorit kur tërmeti, ndërkohë më pas ka nisur një vjedhje masive pas braktisjes së shtëpive nga ana e banorëve. Janë hequr dyer, dritaret, deri prizat dhe orenditë e tjera të shtëpive. A ke arrit me nxjerrë një gjë nga shtëpia? Keni nxjerrë plaçkat? I kam vjetë gjysmë. Gjysmë kam arrit me nxjerrë. Gjysmë i kam vjetë. Natën. Makinë kam ne këto jashtë, po kanë hirës, nuk jep hall se kush dele kushin. Pllakat e dyshemeve janë shkurt. Po janë shkurt gjitha. Me elektrik, me pllaka, me çka ka pasur rendi, i kanë marrë komplet. Nuk e di, nuk hin punë ku kanë bërë. Nuk e di çka kanë bërë. Ky është ish kombinati i superfosfatit të Laç. Prej vitesh në godinat e braktisura këtu është hequr hekur i betonit për të përdorur si skrap. Ka kolona dhe trar të hequr krejtësisht duke prishur kështu strukturën e objekteve, ndërkohë që mundësitë e shembjes janë shtuar prej tërmetit të 26 nëntorit. Kjo zonë është jashtë çdo kontrolli, duke bërë që ata që merren me mbledhjen e hekurishteve të rrezikojnë seriozisht jetën. Aurelio dhe Alessio, dy të miturit që i shpëtuan në shembje së pallatit të tyre në Thumar në ditën e tërmetit, sot kanë shkuar në shkollë për herë të parë që pas tragjedisë, familjet e tyre hyrën në shtëpi të re, ndërsa sot dy djemtë e mitur janë shoqëruar nga kryeministri për në shkollën e tyre të re në bashkinë e Kamzës. Smorë që në të tjetër, apo të që më mirë? Të qara më gjerë. Bravo. Pasi u ka organizuar takimi surprizë dhe i ka quar të takojnë idhujt e tyre Cristiano Ronaldo dhe Gianluigi Buffon, dhe pas vizitës që u ka bërë në fundjavë në shtëpitë e reja ku janë vendosur tashmë në bashkinë e Kamzës, kryeministri Edi Rama, ashtu siç u kishte premtuar, i ka shoqëruar Aurelin dhe Alesin në ditën e parë në shkollën e re. Dy fëmijët që mbijetuan tërmetit tragjik të 26 nëntorit, e ku secili prej tyre ka humbur njerëz të dashur të familjes, e janë rikthyer në shkollë për të vijuar mësimin aty ku e lanë 3 javë më parë. Ata tashmë do të mësojnë në shkollën e Kamzës, ku edhe janë vendosur me banim së fundmi. Aureli dhe Alessio, të dy nga Thumana, arritën të shpëtojnë nga shembja e pallatit ku banonin, pasi janë hedhur nga balkonet e banesave të tyre. Ky është Alessio, është shoku ju i ri, ka ardhur nga Thumana.
Janë zbardhur dosjet e nxehta që do t'i kalojnë SPAK e më pas gjykatës posaçme. Në listën e dosjeve janë shumë emra në hetim për trafik droge apo dhe vrasje me paramendim. Ndërkohë që drejt kësaj njësie do shkojnë edhe dosjet e politikës. Do të lidhemi tani me Anila Hoxhën, e cila do të na tregojë më shumë në lidhje me këto dosje. Përshëndetje Anila, cilat janë emrat që do t'i kalojnë SPAK dhe gjykatës speciale? Përshëndetje, gjatë ditës sotme, gjykata e krimeve të rënda e shkallës së parë bëri publik të gjithë listat e dosjeve që kanë në gjykim dhe që pritet sipas inventarizimit t'i kalojnë gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Ndërkohë, nga ana tjetër pritet që në datën 18 edhe Prokuroria e krimeve të rënda të bëjë publik çështjet të cilat do t'i kalojë për kompetencë Prokurorisë së posaçme SPAK dhe çështjet të cilat do t'i kalojë për kompetencë në prokuroritë e rretheve gjyqësore. Mes çështjeve të bëra publike nga gjykata e krimeve të rënda që do t'i kalojnë gjykatës së posaçme GKK janë çështja e Domart Konjarit, një kërkuar nga drejtësia shqiptare, çështja e Reshat Radhimës, Klaudio Veizajt, Festim Lelaj e të tjerë, Adil Caushaj, Juri Bedinaj që janë për çështje trafiku droge, Gentian Doda, Alex Pepa, një i dyshuar dhe i kërkuar për çështjen e grabitjes së Rinasit, Marko Bushi, Armando Koçeri, i cili është pjesë e çështjes hetimore për sa i takon trafikut të drogës edhe një grupi tjetër kriminal të akuzuar sikundër është dhe çështja e Mojsi Habilaj, Florian Habilaj, shumë të njohur tashmë dhe që janë gjykuar dhe nga drejtësia italiane. Vazhdohet mëtej me çështje të vrasjes sikundër çështja e vrasjes me pagesë të shtetasit grek i cili është në Shqipëri, Eftimiu, Altino Xhallari, Gjergji Koila dhe Sokol Bode, dy ish zyrtarë të policisë së shtetit që vazhdojnë të jenë në kërkim për çështjen e trafikut të kanabisit në vendin tonë. Arielo Dushku e të tjerë, Kastrio Deda, Ilir Myrtaj, Arbër Çekaj, Donaldo Lushaj e personat e bashkëlidhur me të për sa i takon trafiku të 613 kg kokain. Vazhdojt mëtej me çështjen e vizave dhe të tjetërsimit tokës, Leonorda Dushku dhe 40 të bashkëpandehur me të, Enxhi Koçi dhe 11 persona të bashkëpandehur me të, Gazmen Garupi dhe Bledian Ramadani dhe të gjithë personat e bashkëpandehur me të do të kalojnë në gjykatën e posaçme. Gjithashtu dhe Ramadan Dushaj, Rezal Çaçani dhe 12 persona të bashkëpandehur me të, Gentian Duraku, Spartak Çoçoli, një nga personat e drejtësisë që është në akuzë për çështje korrupsioni. Kjo është lista e bërë publike që do t'i kalojë gjykatës së posaçme, ndërkohë që është bërë publike dhe lista që do të kalojë për gjykim të zakonshëm është sërish një listë e gjatë me tyre si persona që do të gjykohen për vepra të zakonshme në gjykata të zakonshme. Bie në sy edhe emri i Blendar Jambellit dhe Kristaq Lecit, të cilët akuzohen gjithashtu për vrasjen e ish zyrtarit të policisë. Ka gjithashtu emra të tjerë përsa i takon krimeve në familje dhe trafikut të narkotikëve, pra jo në kuadër të grupit të strukturuar kriminal që do të kalojnë në gjykatat e zakonshme. Ndërkohë, burime zyrtare bëjnë me dije megjithëse gjykata e shkallës së parë, e shkallës së dytë, më falni, apelit, nuk e ka bërë ende inventarizimin e çështjeve që do të shpallë mos kompetencën, pasi duhet të jepen të shpallen me vendime nga trupat gjyqësore, bëhet me dije zyrtarisht se mes çështjeve që do t'i kalojë gjykatës së posaçme është edhe dosja gjyqësore në shkallën e dytë të apelit për krimet e rënda që do t'i kalojë GKK-s për sa i takon dosjes në ngarkim të ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri e gjithashtu dhe ish drejtorit të policisë së Vlorës Jael Çela, për të cilët pritet që gjykata e apelit t'ja kaloi për kompetencë GKK-s. Nga ana tjetër, në krahun tjetër ku gjendet Prokuroria e krimeve të rënda, pritet që të shpallet mos kompetenca edhe për çështje mjaft të njohura dhe për t'i kaluar më pas SPAK-ut. Sikundër është çështja mjaft e bujshme e vitit fundit, dosja me numër 339 do t'i kalojë Prokurorisë së posaçme SPAK. E gjithashtu pritet që edhe dosja e ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Llalla t'i kalojë Prokurorisë së posaçme SPAK. Nga ana tjetër, gjatë ditës ka qenë këtu në Prokurorinë e krimeve të rënda edhe prokurori përgjithshëm zoti Orsian Çela, i cili mbasi ka takuar prokurorët e krimeve të rënda që do të jenë edhe 2 ditë të tjera në detyrë pasi janë emëruar në prokuroritë zakonshme, ju ka kërkuar atyre që po bëjnë inventarizimin dhe do dorëzojnë dosjet që të kalimi i dosjeve pranë prokurorisë së SPAK të kalohet në mungesë transparencë, natyrisht dhe në sekret të plot përderisa bëhet fjalë për çështje hetimore ku duhet patjetër të ruhet sekreti hetimor. Në datën 18, Këshilli i Lartë i Prokurorisë do të intervistojë 3 kandidatët që janë dhe garojnë për të marrë drejtimin e SPAK-ut, ndërsa në datën 19, 8 prokurorët e posaçëm do të betohen para presidentit. Po. Anila Hoxha, të falenderoj për këto zhvillime të fundit, sigurisht një kronik më të plot do ta ndjekim në edicionin qendror të lajmeve.
Mazhoranca ka hedhur një tjetër hap për ta çuar drejt Parlamentit për votim projekt ligjin që tenton të japë fund xhunglës dhe anonimatit të më shumë se 800 portaleve që operojnë në Shqipëri. Drafti i ligjit është miratuar me disa ndryshime të vogla. Në kulmin e debateve nga grupet e interesit, Komisioni Parlamentar i Ligjeve vetëm me 2 vota kundra miratoi nën për nën duke bërë disa ndryshime në projekt ligjin që synon dhënien fund të informalitetit tek portalet. Debate pati në lidhje me nenin 22, ku lihet në dëshirë të portaleve të regjistrohen. Kreu Amas kërkoi specifikime të tjera për këtë nen. QKB-ja dhe drejtoria e përgjithshme të atimeve të fillojnë një fushat sensibilizimi dhe jo dëshkimi dhe të inkurajojnë media të regjistrohet të vetë rregullohet. Pajishmëria është çështje që duhet ndjekur nga organet gjykatëse. Këto takime dhe nëse duhet të jetë subshtatimor se bën aktivitet ekonomik. Nëse bën aktivitet jo fitim gruprës, ka të gjithashtu detyrime legjitimi. Ky nen u ndryshua me propozim të deputetit Alket Hysenit, duke mos detyruar portalet të regjistrohen, por të jenë subjekt rregullimi nga organet e tjera. Antarët e komisionit u pajtuan me sugjerimin e kreut të Amas Gensala, i cili kërkoi heqjen e juristëve nga Këshilli i Ankesave dhe në përbërje të ketë vetëm gazetar me një eksperiencë 10 vjeçare. Procedurat e zgjedhjes së antarëve të Këshillit të Ankesave bazohen në rregullat e konkurrueshmërisë, të jenë të gjitha procedurat transparente, pra në fund të ketë një sistem meritokracie në përzgjedhjen e tyre dhe jo emrim. Për ne kjo është e rëndësishme. Pastaj, nëse ju mendoni që është mirë të jenë vetëm nga fusha e medias, ne tërheqim propozimin tonë për juristë dhe vazhdoj formulimin vetëm me shtesat sa i takon rregullave të konkurrueshmërisë në përzgjedhjen e antarëve të këtij këshilli. Paralelisht me mazhorancën, këtë ligj po e diskutonte edhe opozita, e cila ka thirrur dhe përfaqësues të medias në takim. Kryetari i PD-s Lulzim Basha tha se kur PD të vinë në pushtet, ky ligj do të anullohet. Paralelisht me punimet e komisioneve parlamentare ku diskutoi paketa antishpifje, opozita jashtëparlamentare mendonte me përfaqësuesit e medias format e reagimit. Si fillim, erdhi ndjesa e Bashës. Keni bërë komisione hetimore lloj-lloj budalliqesh të kësaj natyre, keni pas media afër, media larg, kështu që kjo do të fillojë në radhë parë, mendoj, me një pranim ose me një mea culpa të asaj që ka ndodhur. Mea culpa e Partisë Demokratike për gjithçka në këto 30 vite, edhe për ekseset e periudhës 92-97, edhe për pjesën tjetër të borxhit moral ndaj medias. Të vetëdijshëm se mazhoranca do e kaloi paketën në seancë plenare. Përfaqësuesit e medias kërkuan veprime të forta dhe shumë formëshe, nga protestat tek ndërhyrja ndërkombëtare. Këshilli i Ankesave dhe bordi i Amës i paraparë në këtë draft ka brendin e një agjencie censure. Riktheni pak në vëmendje ditët para tërmetit. Autoritetet do të ishin në errësirë, publiku do të ishte në errësirë. Ky ligj special po bëhet vetëm për të mbrojtur një grup njerëzish që dhe skandale, si ato që nxorën media, duke filluar nga unaza me radhë, mos dalin fare. Mendoj që mbështetja duhet të jetë nga të gjithë njerëzit, edhe komuniteti ndërkombëtar, duhet të kenë reagim ultimativ ndaj këtij ligji. Nëse ky ligj miratohet, Shqipëria nuk mund të jetë më anëtare me drejtat plotë e Këshillit të Evropës. Nuk mund të marrë presidencën në OSBE-s dhe sigurisht rrezikon statusin që kanë në Bashkimin Evropian. Premtimi i parë i opozitarëve ishte zhbërja e paketës antishpifje. Do të kemi një institucion AMA, e cila është kthyer në një hetuesi të sigurimit të shtetit dhe një AKEP, i cili do të jetë xhelati që do të ndëshkojë të gjithë ata që do të flasin. Së pari, për anullimin e këtij akti dhe çdo akti tjetër ekzistues që të cënon standardet elementare europiane të së drejtës së fjalës dhe shprehjes së lirë. Kërkesën për të hartuar së bashku një kuadër rregullator, legjislativ dhe vetë rregullues, i cili do të hyjë në fuqi që në javët e para të një mazhorance të re përbërë nga opozita e bashkuar sot. Zotimin tim për të dhënë fund çdo praktike që ka për qëllim degenerimin apo korruptimin e rolit të medias. Socialistët me shumicë votash votuan sot për shkarkimin e ish kolegu të tyre Arben Malaj nga bordi Bankës së Shqipërisë. Ish ministri socialist debatoi me përfaqësuesit e Partisë Socialiste në komision për këtë vendim, të cilin tha se do apelonte në gjykatën e Strasburgut. Me 12 vota pro dhe 5 kundër, Komisioni i Ekonomisë miratoi vendimin e qeverisë për të shkarkuar Arben Malaj nga Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë.
Votimi për shkarkimin e Malajt u bë pa praninë e mediave, por seanca dëgjimore ishte publike. Nuk shoh asnjë tregus që të ketë matur në mënyrë, në çmas, unë me qëndrimet e mia publike që i mbroj të gjitha një nga një, pavarësisht se mund të mërzitet ndonjë rast ta ulam balla dhe lalieri, por ju deklaroj këtu që i mbroj të gjitha një për një. Jam i gatshëm të shkoj, po të duan të guxojnë të më bëjnë padi penale dhe shkoj të ballafaqojmë në gjyq. Nuk do hesht për atë që duhet bërë më mirë në vendin tim. Malaj e quajti vendimin e qeverisë për shkarkimin e tij si një ferman sultanor të jashtëligjshëm, duke i dhënë edhe një mesazh kryeministrit. Në këtë ballafaqim publik jam inspiruar nga presidenti amerikan Jefferson, i cili thekson: e gjitha për çfarë tiranët, neodiktatorët në këtë rast, ka nevojë për të mbijetuar është heshtja e njerëzve me vetdije të lartë. Ndërsa për 28 kolegët e tij socialistë që iniciuan procesin e shkarkimit bëri një krahasim ironik. Po të kishit mundësi ju deputetët që në shkruat mund të kishit shkarkuar edhe Papa Francesku, sepse ai bëri një gjë të madhe, ndryshe nga Banka Qendrore e Shqipërisë, ai po demokratizon një nga bankat më të errta, më të fsheta, që është Banka e Vatikanit. Malaj tha se shkarkimi i tij është një proces i montuar politikisht, të cilin do ta ndjek deri në gjykatën e Strasburgut. Dhe gjërat nuk janë kaq të lehta sa ju shikoni, që ngrihet natën Edi Rama nis një SMS-eri on braçe se i thot nesër mëngjes shkarkon Erben Mala. Jo, procedurat i kanë të gabuara. Pjesën politike nuk e bëj këtu. Pjesën politike do ta bëj vetëm në parlament. Atje pasaj i kam thënë shokut Edi Rama me poezinë e Reshat Albanës, do t'ja qartësoj se çfarë është duke bërë keq dhe pse duhet ndalur sa më parë për fëmijën e tij dhe për fëmijën e shqiptarëve. Vendimi i qeverisë për shkarkimin e Malajt do të votohet nga parlamenti në seancën plenare të së mërkurës. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Vdekja e një 19 vjeçari e pak ditë pas martesës po hetohet nga prokuroria e Elbasanit. Bashkëshorti i saj, pasi u shërua, tha se helmimi erdhi nga qymyri i përdorur për ngrohje, por nëna e vajzës dyshon. Ajo sot shkoi në polici dhe e bëri padi për vrasjen e së bijës. Ndjekim Bruna Kurçuku. Olsi Hajdari, 27 vjeçari nga Gjyra, i cili në 13 dhjetor u helmua së bashku me bashkëshorten e tij vetëm 5 ditë pas dasmës, ka dalë nga spitali në gjendje të mirë shëndetësore. Ne hangëm darkë me familjen, në darket, edhe mushe një mangall me prosh. Vendosët e dhoma ime ku do fleja, edhe vajtu mushtrim me nusa. Edhe ka që unë s'maj me ta zja fare. Sa kohë kishit fejuar? Bëmë 1 vit. Për para dasmës ishe në migri? Po. Po, kam qanë. Ngrofishit për herë me mangallin me prusha, nuk e dinit që është i rrezikshëm? Ai çuni e pat marrë dhe herë tjera, për shqyr zotit se pat gjetë gjë. Po qeki smeti asaj që kishte për tiku. Por teksa në Gjyrë të Librazhdit ngjarja duket aksidentale, nuk është ashtu për familjen e Rezartës, të cilët mendojnë që vajza e tyre është vrarë. Unë do drejtën e gotës time të dalë e vërteta si ka qenë. Se që ka qenë, unë bëra dasën, kërë 5 dite, në gotë më kthyer vdekën, nuk ka gjë më keqe. E mendojnë për arsye, se motra duke qenë mirë, si dish, nga një angall me prush, nuk ka mundësi, nuk është e vërtet, se të dëmjeve të dy ato. Familjarët e Rezarta Hajdarit 2 ditë pas varrosjes së 19 vjeçares janë drejtuar policisë e Elbasanit për të bërë kallëzim për vrasjen e vajzës së tyre. Por duket se policia ende nuk e ka një version të qartë për ngjarjen. Pas deklaratës së parë, ku dyshohej se bëhej fjalë për vethelmim, më pas hetimet e policisë u përqendruan tek rastësia. Policia ka marrë në pyetje Olsi Hajdarin vetëm të dielën në darkë pas deklaratës së tij në media. Pasi ka parë deklaratën e 27 vjeçarit, policia është drejtuar për në fshatin Gjyrë të Librazhdit për të marrë në pyetje Olsi Hajdarin dhe jo ashtu siç pritej që ai të merrej në pyetje menjëherë pas përmirësimit të gjendjes së tij shëndetësore në spital. Policia, po të dielën në darkë, ka sekuestruar edhe mangallin, të cilin 27 vjeçari e përmendi në deklaratën e tij në media. I kontaktuar në telefon nga Top Channel, mjeku ligjor deklaroi se është bërë kthyrja e trupit të 19 vjeçares, ndërsa analizat për të gjitha substancat që mund të kenë shkaktuar vdekjen e saj do të vonojnë 30 deri në 40 ditë.
Ministria e Arsimit ka bërë të ditura datat e provimeve të maturës për vitin që vjen. 4 provimet e maturës shtetërore 2020 do të zhvillohen për gjatë 10 ditëve, ndërsa maturën e shkuar nxënësit kishin 5 ditë kohë nga njëri provim në tjetrin. Ministria e Arsimit ka publikuar udhëzimin me datat e testimeve, ku më 8 qershor maturantët i nështrojnë provimit të parë të gjuhës së huaj, 3 ditë më pas provimit të gjuhës shqipe dhe letërsisë, më 15 qershor provimit të matematikës për ta mbyllur më 18 qershor me provimin me zgjedhje. Nga lista me 11 lëndë, maturantët duhet të zgjedhin vetëm një për provim. Provimet e detyruara dhe ai me zgjedhje do të fillojnë me orën 10 e do të zgjasin 2 orë e gjysmë. Ndërsa brenda 3 muajve të fillimit të vitit shkollor, nxënësit e vitit të tretë janë njohur me ndryshimet e rregullore së maturës shtetërore, ku pikë së pari është rritur niveli i kalueshmërisë nga 20% në 25%. Si dhe rrezikohet humbja e vitit nga maturanti, largimi nga puna e mbikëqyrësit apo ndjekje penale për personin e tretë që publikon tezat e provimeve para nisjes së tij. Nëse maturanti kapet me celular qoftë gjatë hyrjes apo gjatë procesit të provimit, ai përjashtohet nga provimi dhe nuk i njihet rezultati. Ndryshe nga rregulloria e maturës shtetërore 2019, në rregulloren e këtij viti nuk është parashikuar instalimi i bllokuesve të valve në mjediset e provimeve. Raporti PISA 2018 që kontrollon cilësinë e mësimdhënies në shkolla tregoi se Shqipëria ka humbur shumë vende. Situata është përkeqësuar dhe një pjesë e madhe e nxënësve dinë të lexojnë, por nuk kuptojnë se çfarë lexojnë. Nxënësit e klasave të nënta shfaqin mangësi të theksuara për të lexuar, pa llogaritur më pas matematikën apo shkencën. Kjo ka rezultuar në programin e matjes së performancës së nxënësve 15 vjeçar, PISA 2018. Ku Shqipëria ka zbritur nga vendi 51 që ishte në vitin 2015 në vendin e 61 këtë vit, ndër 79 vende pjesëmarrëse në këtë program. Çka tregon se niveli dhe cilësia e arsimimit vjen duke u rënë. Fëmijët tanë kanë probleme shumë të mëdha në atë që quhet në lexim, kemi probleme po kaq të mëdha me shkencat dhe kemi marrë gati pikët më minimale. Për ta kuptuar shumë thjesht, PISA ka 5 nivele. Pra është njësoj si, le të themi si notat, nga 5 deri tek 10. Dhe ne jemi në nivelin e dytë, pra mezi kemi marrë një copë 5. Pra jemi në nivelin më skandalos të mundshëm që ka ndodhur në gjithë këto vite. Specialistë e arsimit fajsojnë tekstet dhe mënyrën e mësimdhënies nga mësues të patrajnuar. Për shkak të ndryshimeve drastike, radikale që ne kemi bërë në kurrikul, kemi tekste më të këqija, tekstet janë marrë nga Anglia dhe kanë ndryshuar në vitin 2014 rrjedhësisht. Dhe këto tekste të marra nga Anglia nuk i përshtaten fare as fëmijës, as tradicionit, as mënyrës se si janë mësuar të mësojnë apo të nxënësit, por dhe si të përshtaten mësuesit, sepse ky është problemi më i madh. Janë të patrajnuar mësuesit, nga ana tjetër ne nuk i kemi reflektuar këto kurrikula të reja në arsimin e lartë, në mënyrë që arsimi i lartë të përgatisë mësues me këtë kurrikul. Me këtë nivel arsimimi, duket se nxënësit që po përgatiten kanë një të ardhme të errët, pasi janë të larta shifrat e atyre që dinë të lexojnë, por vetëm aq, pasi nuk kuptojnë atë që kanë lexuar. Jam shumë i sigurt që ne do të kemi një problem shumë të madh me rritjen e atyre që quhen analfabet funksional. Do të kemi probleme shumë të mëdha në arsimimin, sepse ne kërkojmë cilësi shumë të lartë në arsimin e lartë, ndërkohë që nuk kemi rregulluar dot arsimin nëntëvjeçar. Programi PISA zhvillohet çdo 3 vjet dhe në PISA 2018 në vend të parë për Europën u rendit Estonia, ndërkohë që Shqipëria la pas vende si Kosova, Maqedonia dhe Bosnjë-Hercegovina. Në Kosovë do të bëhet sot një tjetër përpjekje për të formuar qeverinë e re. 2 muaj pas zgjedhjeve, 2 forcat më të mëdha, Vetëvendosja dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, nuk kanë rënë ende dakord për ndarjen e pushtetit. Kolegja Alberta Ashani është tani në lidhje direkte nga Prishtina dhe do të na tregojë më shumë se çfarë pritet të ndodhë. Alberta, përshëndetje, pse nuk bie në dakord palët dhe a ka shpresë për një kompromis nga takimi që pritet të mbahet sot? Përshëndetje Monika, siç duket marrëveshja mes lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës do të arrihet shumë shpejt, kjo duke u bazuar në deklaratën e këtij të kryetarit të kësaj të fundit Isa Mustafa, i cili sot para fillimit të takimit me kryetarët e degëve të partive tha se po bëjmë përpjekje që marrëveshja të arrihet sonte në mbrëmje ose më së largu nesër në mëngjes. Megjithatë, Mustafa konfirmoi se sot nuk kanë lënë takim me zotrin Kurti, megjithse u deklaruan në takimin
e kaluar se takimet do të jenë të përditshme deri në arritjen e marrëveshjes, e kjo lë të kuptohet se takimi i radhës do të vendoset në varësi nga rrjedha e bisedimeve të brendshme brenda pra lidhjes demokratike të Kosovës, siç duket ky subjekt politik sferën e diskutimeve sa i përket bisedimeve me vetvendosin e ka zgjeruar jo vetëm me kryesin, pra antarët e kryesisë, mirë po edhe me kryetarët e degëve të partisë, meqense sot pas disa diskutimeve që i ka pasur me kryesin e ka thirrur në takim në ora 14:30 edhe kryetarët e degëve, e në këtë rast kryetari Mustafa ka pasur për obligim të informojë ata lidhur me atë se çfarë kanë diskutuar në vazhdimsi me zotrin Kurti, e po ashtu edhe me qëndrimet e më të tjashme që ata mund t'i marrin në të ardhmen sa i përket pikërisht postit të presidentit, i cili është bërë tash disa javë shkaktari mos nënshkrimit të kësaj marrëveshjeje. Alberta Ashanit, falenderoj për këto zhvillime më të fundit politike që vijnë nga Prishtina. Eci mëtej, kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj kishte lajmëruar se në fund të vitit do të hiqeshin vizat për shtetasit e Kosovës, por tani ai e ka shtyrë këtë afat për në pranverë. Kryeministri në detyrë i Kosovës Ramush Haradinaj deklaroi se vendimi për liberalizimin e vizave për Kosovën pritet të merret vetëm në pranverë të vitit të ardhshëm dhe jo këtë vit siç ai vetë kishte paralajmëruar. Haradinaj në një intervistë për Ekonomia Online tha se u ka dërguar shkresë të gjitha vendeve të Bashkimit Evropian që janë vendimarrëse kur kërkon lëvizjen e lirë për kosovarët. Megjithatë u shpreh se në këtë pikë nuk shpreson që vendimi të merret këtë vit. Sipas Haradinajt, shtyrjes së datës për liberalizimin i ka kontribuar dhe vetvendosja dhe LDK-ja, të cilat po e zvarritin procesin e ngritjes së institucioneve të reja qeverisëse pas zgjedhjeve të 6 tetorit. Tani jemi më skeptik. Zor të ndodh heqja e vizave në këtë moment, kur po afrojnë dhe Krishtlindjet. Jam interesuar për kalendarin e Këshillit të Evropës dhe besoj që gjasa të ardhshme mund t'i kemi në fund të shkurtit apo në fillim të marsit, kur çështja mund të hyjë në rendite. Kam komunikuar vazhdimisht me palët dhe i kam drejtuar shkresa të gjitha shteteve vendimarrëse të BE-s për këtë temë që është një padrejtësi. Në këtë shtyrje mund të ketë ndikuar edhe vonesa në formimin e institucioneve që po e zbe disi fuqin ton. Besoj që edhe kjo ka krijuar probleme, ishte komenti i Haradinajt. Kryeministri në largim i Kosovës e falenderoi për çdo rast Gjermaninë dhe kancelaren Angela Merkel për përpjekjet e vazhdueshme që kosovarët të lëvizin të lirë në zonën Schengen. Marrëveshja për daljen e Britanisë nga Bashkimi Evropian do të miratohet për Krishtlindje. Kështu u shpreh kryeministri Boris Johnson, fituesi i zgjedhjeve të fundit. Boris Johnson, pasi fitoi zgjedhjet në Britaninë e Madhe me një shumicë komforte, ka përshpejtuar tani hapat për jetësimin e Brexitit. Parlamenti i ri do të mblidhet e njëjtën, mbretëresha Elizabeth II do të shpall programin e ri të qeverisë. Marrëveshja për daljen nga BE-ja do të hidhet në votë të premten. Miratimi i saj në parlament për shkak të shumicës së re parlamentare konsiderohet si çështje thjesht formale. Le të përfundojmë Brexitin, ishte slogani qendror i fushatës kryeministrit britanik Boris Johnson. Për ta zbatuar këtë në praktik, Johnson dëshiron të ndryshojë plotësisht aparatin qeverisës. Pastaj qeveria dëshiron të përkushtohet projekteve të mëdha të reformave. Ministri do të shkrihen dhe aparati në punësve civil do të zvoglohet. Investime prej miliarda poundësh në shërbimin shëndetësor do të përcaktohen me ligj. Menjëherë pasi u bë ditur rezultati i zgjedhjeve, Johnson udhtoi drejt veriut të Britanisë për të falenderuar ish-votuesit laboristë që këtë radhë u bashkuan atyre. Rajoni prej dekadash ka qenë në duart e laboristëve dhe Johnson nuk do të donte të humbiste sërish. Laboristët në ndrejtimin e Jeremy Corbyn shënuan rezultatin më të dobët në 80 vite. Vet Corbyn kërkoi ndjes të dielën dhe mori përsipër përgjegjësinë, por tha se koha për laboristët do të vijë sërish. Janë të shumtë antarët e Partisë Laboriste ndërkohë që në vend të kësaj do të donin të kishin dëgjuar vendimin e tij për dorëheqje. Në Francë dhe mjekët janë bashkuar grevës së përgjithshme, ndërsa i gjithë vendi është paralizuar. Sindikatat nuk janë as pak pro reformës së pensioneve. Më shumë se 600 mjek francez kanë kërcënuar se do të japin dorëheqje nëse qeveria nuk rrit financimet në sektorin e shëndetësisë, ndërsa personeli mjekësor përgatitet të dalë në rrugë këtë javë në të gjithë vendin. Mjekët paralajmërojnë se reduktimi i buxhetit, i numrit të shtretërve në spitale dhe stafit po e çojnë sistemin shëndetësor të Francës në prag të kolapsit dhe po vendosin jetët e pacientëve në rrezik. Spitalet publike në Francë po vdesin, shkruajnë mjekët e spitaleve nga i gjithë vendi në një letër të hapur të paprecedent, ku thonë se reduktimet e financimeve po rrezikojnë jetën e pacientëve në atë që dikur ka qenë një prej sistemeve më të mira të kujdesit shëndetësor në botë.
E ndërkohë që ai i mjekëve është mobilizimi më i fundit, Franca prej 12 ditësh është përfshirë nga grevat. Mëngjesi i të martës ishte sërish i vështirë për udhëtarët që u përballën me pasiguri, ndërsa përpiqeshin të mbërrinin në vendet e tyre të punës, me trenat dhe shërbimet e tjera të transportit, më shumë se të përgjysmuara. Në ditën e 12 të grevës kombëtare kundër reformës së pensioneve të planifikuar nga presidenti Emmanuel Macron, edhe 4 sindikata të transportit dhe sektorit të logjistikës u kërkuan punonjësve të bashkohen lëvizjes për kushte më të mira pune dhe paga më të mira. Si pasojë, transportuesit bllokuan rrugët në pikat kyçe të vendit, duke zhytur akoma më shumë në krizë sistemin e transportit publik. Ditët e fundit në Itali kanë rënë tërmete me forcë deri në 3.4 të shkallës Richter. Këto janë tërmete pothuajse të parrezikshme, por paniku në qytetet italiane është i madh. Njerëzit dalin në rrugë nga Afrika, ndërsa shkollat janë mbyllur. Lëkundjet e tokës që pas tërmetit me magnitudë 6.4 të 26 nëntorit në Shqipëri kanë qenë të shpeshta në rajon pa kursyer, vendet fqinje si Italia, Greqia, Bosnia apo Malizi. Në vendin tonë, pavarësisht frikës që ende ndjehet, njerëzit po tentojnë të kthehen në normalitet, ndërsa në Itali fqinje mjafton një tërmet me magnitudë 3 që të nxjerrë njerëzit në rrugë të mbërthyer nga paniku. E kjo ndoshta edhe për shkak të tmerrit nga ajo që pan përtej Adriatikut pak javë më parë. Në Benevento të Italisë janë regjistruar të paktën 4 tërmete nga ora 9 deri në orën 10 të mëngjesit të së hënës, më i forti me magnitudë 3.4, e kjo ka bërë që njerëzit të zbresin në rrugë, zyrat publike dhe shkollat të mbyllen, ndërkohë që me 10 telefonata paniku kanë marrë skuadrat e zjarrfiksëve. Lëkundja e parë është regjistruar në orën 9:06 minuta me magnitudë 3.4, e dyta 2 minuta më vonë me magnitudë 3.2. Tërmeti i tretë dhe i katërt janë regjistruar në orën 9:52 dhe 9:53 minuta me magnitudë 3 dhe 3.4. Autoritetet vendosën të mbyllnin institucionet shkollore dhe godinat publike, ndërkohë që për momentin nuk ka të dhëna për dëme. Pak ditë më parë, paniku u rikthye edhe përreth zonës së L'Aquilas, ku një tërmet me magnitudë të ulët solli në kujtesë tmerrin e atij të 2009-s që rrafshoi qytetin.